Capă, capă. Ce vezi, barbă zi. U rikthyen pas shumë vitesh, mes tyre edhe flamingo. Ishte një tufe madhe me flamingo. Mendohet që mund të jenë rreth 800 deri në 1000 flamingo që kanë ardhur në këtë godllën tonë këtu. Shpendi ralli këtë territori, ndaj për drejtorin e parkut të Divjakës është kënaqësi. Flamingot konsumojnë një gaforre mikroskopike që është e kuqe dhe i jep atë nuancën pasaj të ngjyrës kuqërrem të puplave. Mbi 18.000 individ të llojeve të ndryshme të shpendëve gjenden aktualisht në këtë park. Madje më i ralli, pelikani kaqurel, ka nisur folenizimin një muaj para kohe. Kemi shenja të mira të folenizimit pelikanit, më shpejt se sa periudha e zakonshme, sa janari. Shumë individ të pelikanit janë afruar ati ishullit ku kryojnë ato folet e tyre. Ndërkohë kemi shtim të rosave, që janë disa tipe rosash. Kemi shtim të karabulakut ose kormoranit. Kemi disa tipe qafkash, si e bardha, gria. Për këtë arsye, duke se 11 punojnës të Divjakës, u shpërblyen nga kryeministri Rama me 40.000 lekë, kjo e emocionoi Koçin. Kur dëgjuam lajmin, sigurisht unë ndjeva tepër emocionuar, edhe punëtorët e mi po ashtu. Megjithatë, kjo perle natyrës në Divjak sot frekuentohet vetëm nga vendasit dhe punonjësit e shërbimit pyor. Turistët duhet të kenë kohë që e kanë haruar.